Uji i Alpeve është i vetmi uji që merret nga burimet në lartësi 1200 meter dhe është i patrajtuar kimikisht. Sasia oksigjenit në ujë nuk e rëndon organizmin, prandaj uji i Alpeve preferohet edhe për sportistët. Gjithashtu është i mirë për eshtra dhe grashta të zëna, pasi që përmban kalcium. Uji i Alpeve prodhohet në fabrikën më të pastër në Kosovë. Uji i Alpeve, për shëndetin tuaj.